Nëse deri më tani janë denoncuar manipulime të rënda me zgjedhjet në shoqata taranale të futbollit, ku tre prej tyre kanë shkuar në prokurori, pasi FSHF ka bërë shkelje duke siguruar vota në favor të Armando Dukës, shoqata e Lezhës është një ekuacion më vete, pasi ende nuk është regjistruar në gjykatë. Së bashku me Shkodrën janë dy shëqatat e futbolit që ende nuk i kanë kryer zjedhjet. Konkretisht, shëqata e leshës ka kryetarit Van Kullin i zjedho me 9 prill të 2021 por që rezulton si shëqata e vetme që ende nuk është regjistruar në gjukat. Më 4 të torë të 2021-shit, e tiranës ka refuzuar pranimin e kësaj shëqate pasi ka vërejtor pa regullësi. Kur ndodhemi 6 dit nga fati i fundit i zjedhjeve, ende nuk kas një kandidat rival për kryetari në shëshatës, njëjt si në shëshatët e tjera, edhe në lejsh mungojnë listat me emrat e antarve të cilët kanë të drejt vote në Asamble. E gjithë kjo nga të res ka përshillim manipulimin e zjedhjeve në shëshatën e lejshës nga Federata Shqiptare e Futbolit, që dhejme tani ka sigurua 23 vota për Armand Dukën, i cili kërkon mandatin e gjasht, ndërko në shkodër është saktuar data 8 shkurt për zjedhjet, por edhe atje mund gënë të rësisht informacioni, kujtim Shaba, një prej kandidatve për kryetar, ka denoncuar në report të vësa skush nuk e konfirmon si pjesë në zjedhje, pasi federata në përmjetë shëqatës ka qëllim zjedhje në fshetësi të kandidatit të mbështetur nga Armand Duka,